Il y a besia së bashku me klikën e ti, duhet të bëjnë bilancën e 8 viteve qeverisje në Shkodër e pastaj ta kërkojnë mandatin e tretë. E pastaj ta kërkojnë edhe arsyetimin e qytetarëve për lënien pasdore të Shkodrës. Shkodra dhe shkodranët janë ndier të lënë pasdore nga socialistët deri në kufit e diskriminimit, sa herë që ata kanë qenë në pushtet. Shkodra nuk gënjehet me fjalët e bukura e me plane e projekte që mbesin vetëm në letra. Shkodra do fakte e vepra, të cilat kanë munguar në këto 8 vite. Duke qenë bastion demokrat, Shkodrën e keni diskriminuar me buxhetet më të ulta. Edhe kështu, ato pak projekte të realizuar në Shkodër, gjatë këtij 8 vjeçari të fundit i përkasin fondit të zhvillimit, e asë si buxhetit të shtetit. Për 8 vite Shkodra u shkretua, duke pësuar një eksot të dytë, ku pjesa më aktive e shoqërisë mori rrugët e Evropës. Por jo vetëm, biznesi shkodran shkoi në skajet e falimentit, si pasojë e politikave tuaja fiskale dhe janë të shumë qytetarë shkodran që dolën të papunë. Çdo gjë që ju bëhet në këto vite qeverisje e shkatruat qytetin e Shkodrës, kryesisht nga ana njerëzore. Atyre që ju sot po i kërkoni një mandat të tretë, ju a në veritet të bëjt biznes, të jetuarit e të shijuarit jetën në vendin e vetë. Prandaj, fjalët e bukura i shisni atje ku ju a blejnë.